Cilësia e ajrit në kryeqytet, por dhe në qytetet e tjera shqiptare mbeten në gjendje alarmante dhe shembulli më i mirë për të treguar ndotjen e ajrit. Është matja e bërë nga Agjencia Kombëtare e Mjedisit të dielën e 21 shtatorit, ditën kur erdhi Papa Francesku. Sipas grafikëve, rezulton se në Tiranë niveli i ndotjeve ra në nivele të konsiderueshme, duke patur parasysh se në atë ditë u bllokua qarkullimi, ndërsa siç vjetëre, pas rinisjes së qarkullimit automjeteve, niveli elementeve të rrezikshëm për shëndetin, si dioksidi azotit, benzeni dhe monoksidi karbonit, u shtatfishuan. Nga ana tjetër, në monitorimin e bërë nga AKM në dy zona të rënduara me trafik në Tiranë, vjet e re rritja e elementeve kimik PM10 dhe dioksid karboni mbi normën e lejuar të Bashkimit Evropian, në kushtet kur këto substanca janë tepër të dëmshme për mushkërit dhe zemrën e njerëzit. Agjencia Kombëtare e Monitorimit shpjegon se këto elemente të rrezikshme vijnë si rezultati i shkarkimit të gazrave të automjeteve dhe infrastrukturës rrugore. AKM ka monitoruar ndotjen e ajrit në 9 qytete këtë vit, teksa pritet që vitin pasardhës të monitorohen dhe 5 qytete të tjera.